Prezenca e rasteve COVID-19 në vëndin tonë është e lidur në mënyrë të drejtë për drejtë, me vetë në dërgjësimin dhe zbatimin e masave higieno-sanitare të siguris. Në 24 orë të fundit, kanë humë bërjetën tre qytetarë, një rast mjek, 69 vjeqar nga puka, i cili lufton të prej disa ditësh në spitalin infektiv. Dë qytetar të tjerë, një 63 vjeqar nga Lezha dhe një 65 vjeqare nga Tirana, me gjithë përpjeket e mjekve, nuk ka mundur të mbjetojnë ndaj COVID-19. Ministria e Shëndecis dhe Mbrojtë e Sociale i shprej ngu shëllimet a afer me të të ndjerve. Vion të ketë shtrimi në spitalin infektiv, kemi 78 pacientë të shtruar, 9 të janë në gjëndje të rënd në terapi intensive, 2 prej tyre janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e virologjisë janë testuar 459 testime për COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 71 raste. Shpërndarja geografike rasteve është përkatsisht 24 raste në Tiran, 8 raste në Elbasan, 6 në Durus, 5 raste në Kruj, Kukus dhe Lejsh, 4 raste në Kurbin, 3 raste në Vlorë, nga 2 raste përkatsisht Koc, Shkoder, Përmet dhe nga një rast në Delvin, Vaune Dejes, Bulqiz, Kamës dhe Fjerë. Në 24 orë të fundit, janë shëruar 25 qytetarë dhe lista e të të shëruarve ka shkuar në 1702 që nga fillimi epidemisë. Në vëndin ton, aktualisht, kemi aktiv 1.183 persona, përkatsisht në Tiran, Shkodër, Kruj dhe Durës. Ministria e Shëndetsis dhe Mbrojtës Sociale i bëndhirje të gjithë institucioneve, subjekteve, të gjithë populatës të respektojnë rekomandimet rekomendimet e autoriteteve shëndetsore, në lidhje me ruajtje e distancimit fizik, diri në 1.5 meter, nëse nuk respektohet, maska është e detyrushme. Gjithashtu përdor një maske në të gjitha ambientet e mbyllura dhe ju lutem, respektoni etiketër respiratore duke u kolitur dhe të shtitur në brylin e krahot. Të gjitha këto masa duhet kombinohen me higjenën personale dhe kolektive. Në rrasë të dyshoni që jeni i prekur me COVID-19, ju lutemi, izoloni, telefononi numri në urgjensës komtare 127.